Kryeministri Kurti komentoi vendimet e qeverisë serbe si një akt agresioni dhe kërkoi reagimin e ndërkombëtarëve. Por edhe në të kaluarën kur Serbia I paralajmëroi këto masa, nuk kemi parë ndonjë reagim të fortë. Apo përfiton Vuçiç nga kjo? Vuçiç përfiton nga kjo jo vetëm nga çasti I fillimit të luftës në Ukrainë, kur ka filluar ledhatimi I Serbisë, por nga viti 2014 kur në Gjermani kancelari ishte zonja Angela Merkel dhe ajo iniciatoi bashkë me disa të tjerë në Bashkimin Evropian për të arsyequajturën politikën e stabilokracisë. Pra, mjafton që Vuçiç mos bëj një luftë, konflikte, incidente në Bosnjë, në Malzi ose Kosovë dhe ai do të amnistohet nga gjithat. Dhe kjo logjikë mbrapsht e Bashkimit Evropian është duke vazhduar. Unë mendoj se kjo logjikë, e cila përmes lëshimeve në raport me Serbisë kompromiseve, synon ruajtjen e paqes, në një moment caktuar mund të prodhojë efekt krejtësisht të kundërt. Mund prodhoi konflikte qoftë në Bosnjë, qoftë në Kosovë, sepse është tepruar me ledhatimin dhe me koncesionet që I bëhen Beogradit nga viti 2000, sidomos nga viti 2014. Ndërkaq që pas fillimit të luftës së Ukrainës, ato kanë marrë për masa të një minimi të stabilitetit në Ballkan. Pra, nuk është më Vuçiç ruajtës I stabilitetit, ashtu quajtur stabilokraci, por minuesi I stabilitetit dhe shkaktor I destabilitetit. Unë mendoj se nëse në shpejt nuk ka kthes në qasin e perëndimorëve në raport me Beogradin, kjo mund të çojë në konflikte, qoftë në Bosnjë, qoftë në Kosovë.